Në 80 vjetorin e shkrimtarit të njohur Ismail Kadare, Biblioteka Kombëtare organizoi konferencën shkencore Ismail Kadare, leximi dhe interpretimi, ku solli dhe disa botime shkencore për shkrimtarin e njohur. E shoh letërsinë e Ismail Kadare si një lloj kodi udhërrëfyesi me një sistem sinjalesh që secili gjen veten, secili gjen diçka që nuk e dinte dhe ku pastaj të gjithë piktakohemi brenda botës letrare. Mbrim këtu pas një rrugëtimi të gjatë, bashkëpunimesh, shkëmbimi dhe leximesh dhe aventurash të bukura leximi që kemi bërë mbi veprën e Kadares. Këto 65 vjet krijimtari letrare të pandërprerë të shkrimtarit Kadare, studiuesi Ardian Ndreca i bën një lexim ndryshe dhe u këshillon brezave të rinj të shkrimtarëve të bazohen pikërisht aty. Ismail Kadareja gjatë viteve të izolimit total të Shqipërisë ka përbërë një lloj periskopit shpresë njëllës për një pjesë të madhe të shqiptarëve që kontaktet me lirinë edhe shpirtënore i kishin vetëm nëpërmjet artit. Jam i bindur se vepra Kadares është një ftesë e përhershme me kapërcy pragun e laboratorit të shkrimtarit. Në ambientet e bibliotekës kombëtare u çel dhe ekspozita e qytetit të Kadares, e cila e nis rrugtimin me një nga pamjet më ndikuese në veprën e Kadares, siç është Gjirokastra. Pas bibliotekës kombëtare, ekspozita e qytetit të Kadares do të udhtojë në qytetin e lindjes së shkrimtarit e më pas në Kosovë.